përgatit për sot. Përshëndetje, unë jam Tara Idrizi, dhe unë do të ngjyrosej këtë vizatim, që është firmën e Nike-s. Kjo është një patik basketbollit dhe shumë pëlqen mua dhe do të vizatoj. Ndoqëm edhe këtë rubrik Punëdore, ndërkohë që u kthyem në studio në minutat e fundit të këtij